pjesën e fundit për sonte. Është padyshim kënaqësi shumë e madhe që do të kemi mundësi të bisedojmë me të, sepse puna e ti ka një jehon të jashtëzakonshme. Ju do thoni, mbase është profesioni i ti. Jo, në fakt, sepse ka shumë si ai. Mbase janë zgjedhjet që bën? Po. Është mënyra se si i realizon ato? Patjetër që po. E din, në fakt, që të gjithë që ai punon me emra të mëdhenj botror. Por që të arrinte, të përjetësonte, modelen, supermodelen, më të vjetër në botë, në moshën 91 vjeçare, duke na kujtuar të gjithëve që mosha në fakt mund të jetë vetëm një numër, këtë mund ta bëj vetëm i madhi Fadil Berisha. Ndjekim materialin. Fadil Berisha, padyshim është ambasadori më i famshëm i shqiptarëve në botë. Artist, influenceri më i madh në fotografi, imazh, mod e spektakël. Ai rrëmbeu vëmendjen e revistave më të njohura për setin e fotografive nudo me modele 90 vjeçare. Kur themi emrin Fadil Berisha, na bëhet zemra mal. Jemi krenar që është shqiptar. Përshëndesim, e kemi në lidhje të drejtë për drejtë zotin Fadil Berisha nga New Yorku. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirë se vini. Mirëmbrëma, përshëndetje. Kënaqësi e madhe që jemi bashkë. Gjithashtu Jona. Përpara se të flasim për fotot e bujshme dhe punën tuaj më të fundit, nëse mund ta quaj kështu. Një ngacmim i vogël. Çfarë efekti ju bën? Çfarë ndjesie ju jep një lidhje me Shqipërinë, si kjo që po realizojmë ne bashkë? Çdo gjë janë vërteta. Kjo ka qenë një pasion për shumë vite, kur isha bani arritje këtu në Amerikë, dhe çdo herë mendoja për Shqipërinë, si mund t'i ndihmoj artistave, si mund t'i inspiroj të vazhdojnë edhe ata në këtë vend ku jam unë, edhe me shumë vite, si i dini, kem bën dhe momentalisht jam shumë i kënaqur si për shoqë shqiptar në këtë botën, e kanë po arritin çdo ditë, domethënë me anën e artit. Edhe kjo ka qenë një ëndër ime për shumë vite. Edhe shumë jemi kënaqur sot si po shoh gjëra. Dhe jo vetëm një ëndër, po edhe ju keni merit të disa prej tyre. Çdo gjë është me zemër, me shumë zemër të madhe, më thonë, ku e shohin shqiptarët që ka arrit një gjë të madhe, kënaqet zemra, më thonë, edhe është një kënaqësi shumë e madhe. Me çfar ndjesie ikni dhe vini nga Shqipëria? Jo, vin. Këto vite e fund ishim para 2 muaj pa atje, ishim për një sfilat që bërë një selektim për disa dizajnerëve të reja nga Shqipëria, Macedonia, Kosova, Malizi. Ishim me bashkinë aty dhe me grupën e Tiranës edhe me disa artista shumë të majës, ishe Emina Qimula, ishe shumë tjera aty. U po një që shumë e bukur se po u zbulun 4 talenta të reja nga Shqipëria, dhe me thanë si po të përtojnë në botë ashti, si designers. Edhe vazhdimisht jam vidë, me thanë, sa kje mundësi. Po vetëm puna ju lidhë me Shqipërinë dhe Kosovën, apo mund të vini edhe ndonjëherë? A shpirti e zemra atje, që thërë. Ndalemi pak tek seti fundit fotografik që në fakt ka bërë një bujt jashtëzakonshme me Carmen Del Oreficio. Për të qënë të sakt në fakt, bëjt fjalë për një set fotografik bashk edhe me një tjetër modele, apo jo, që është Beverly Johnson, sot 69 vjeqe dhe është e para modelje me ngjyrë në kopertinën e revistës Vogue, pra ishte me të dyja. Por, fotot e Carmen, naturisht, kanë bërë rjetin, gjiron e rjetit në mbarë botën, duhet thënë. Po kush është kjo zonjë 91 vjeçare për atë publik që nuk e nje? Carmen Del Oreficio është një modelës, edhe sot është me famë që modelin në botë, përthuj, si ka pas një karirat gjatë. Unë na punojmë bashkë përthuj 30 vite. Kemë punu bashkë kur ka qenë moshën këtë ju në 60 e sa vitin atë kohë dhe bërë një fotografim si Marlina Dietrich, një fashion shoot, u tashërova me energjinë dhe punën e sajna, dhe me thënë si modele, edhe po mendoj si ta, kur vini punë shumë të rëndësishme, kërë shumë
dëshirë t'ja dhuroj. Për fat erdh kontrata Rolexit. Kontrata Rolexit erdhi në atë moment kur mendova më njëherë se kjo do ta shoh Rolexin, se ishte një plak, si nuk e shihesh si plak. Ishte i kishte një energji shumë të re, shumë pozitive, edhe për fat e mora këtë karme për kampanjë. Edhe prapë, si gjithë herë, mendoj se ta futi edhe një fëtyrë shqiptare. E futem edhe Erada Itaj, si fëtyra Rolexit, ku më bëha zemra malë, kur përshov ato kampenjat e billboarda në krejtë botën me fëtyrën shqiptare, po prapë, kjo plakera kaloj, dhe me thanë, edhe e shqiti orën. Pasaj edhe edhe një vitë kontratën. Edhe prej aso e ditë kemë punu bashkë për 30 vite, për bëjë një liber, si gati është të libra përfundu tash, edhe vjen një moment si gjithë të tërgoj si mosha nuk është veç numër, thojnë. Se energjia saj e shumë e re, shumë një të vizit, asë buku para kamerës, edhe gjithë... Ky ishte dhe qëllimi, besoj. Qëllimi i këti seti fotografik. Edhe kur nuk abrej, kur e bëra kampenjën e pare, kisha pak frikë se kisha një kontrakt shumë të madhë me Rolexin, edhe ishë kampenjë i parë. Aty e futa edhe Eradin, vajtë shqiptare, ku ishtë New York momentalisht, edhe si mos ta humbi, dhe më thanë se në qosë nuk i përqenë ajo më shura, ta marrin vajzën e re. Tani... Por, kur nuk isha shumë i sigurt, më përqenë që shumë, por pyta atë vajzën time, shumë e re, thashë, së shumë e dimi ki për të dy kampena, me Eradin dhe me Carmen. Aja tha, vajzën shqiptare, dhe arja shumë e bukur dha. Po kjo plaka shumë cool. E aty e pa shkorë që të kështë të mosha e re. Mirë. Me atë të, me dhanë kontratën për jetë, me thëmë. Kam përshtypjen që nëse ma lejon, fjala plak nuk i shkon në botë Carmenit. Në botë. Jo, jo. Nuk, që të bijem dakord këtu dhe besoj bije dakord edhe i gjithë publiku, sidomos kur shef fotot e saj. Fotoja e saj e shtrirë në krevat, e mbuluar me qarqaf. Ishte e menduar apo ishte spontane? Jo, nuk ishte menduar farë se kopertina ishë për të dyja bashkë. Ajo, modelja e Zez ishë modelja, jam 25 vitë me ta, ka qenë fyra e parë, si thoni ju, ngjyrë, Zez për voka, modelja e parë me ngjyrë. Po, edhe ishëm jem bashkë. Unë mendoj se si ti bashkoj dy të dyja bashkë, jenë dy e ma shumë të mdaj, endë po këndojnë deri sot, si nuk besohet si një karirë aqë gjatë për të dyja, ti bashkoj bashkë, bëjnë një bunë gana Zez edhe Bart, edhe ti inspirojnë njërësit në botë, më thanë, por momenti kur në mëngjes, trokita në derë të dhoma e Carmen, me shikua e tha, futur me edhe, kur futa është gati si... Ishte e shtrirë. Me qashafë, me qashafë, edhe kur e pashë, bëna kështu, si shakë, edhe kur shikoj një moment, nuk e shonë moshën, e shonë një energji shumë të resi Marilyn Monroe. Edhe thash, Carmen, wow, thash përdukë të Marilyn Monroe, nuk përsohë kjo gjë, nuk përsohë bota, si përdukë të ashtë bukur, nuk përsohë moshën, përsohë energjin të ndë, dhe me thonë, edhe, a të bëjnë një foto, po pa tjetë, pse jo? Kur bëjnë kjo foto, ajo kështë bëjnë një intervjist me modelin tjetër, edhe kështë tanë një fjallë, dhe me thonë, modelis. Ku përnëme me shumë fotografët, si Fatih Brishen, edhe në qovë si e nudo, nuk duk është nudo, si e manë klasën në fotografisë. Edhe në të moment i ka përqyë ajo soundbite, edhe kërkun fotot edhe i murë People Magazine dhe murë në këtë botë, dhe me thonë. U po një gjërë shumë... Pra një foto, një fotografi dhe një shkrepje kaj spontane, thjeshtë përshka këtë energjisë që ju përcoli, arritit këtë loj suksesit e arzakonshën në mbarë botën. Zbesoj që e kishit menduar. Po, nuk është me ndu farë, është një message dhe më thanë si për gjithë njëri si mos të shojnë në moshën, numër në moshën, për të shojnë energjinë e personit. Edhe kjo, dhe më thanë si edhe i dha shpesa dhe njerëzit si për i tojnë ma gjatë, për përnojnë ma gjatë, se para shumë vite në moshën 25 përfundoj karriera një modeli, dhe më thanë. Po sot, po vazhdojnë. Natërisht, Carmen e shpjegoj këtë sinergjine dhe në intervistat e saj, po aktualisht kush është modelja e radhës fatlume me cilën po punoni ose keni ndërmend një projekt së shpeti? Më falë, Rina, se më s'pon të gjëjë mirë, tuk me më shpjegoj dhe njërë, më thjesht. Pa tjetër, pa merak. Kush është modelja fatlume me cilën po punoni në këto momente aktualisht? Ose keni ndërmend punoni së shpeti, së afërmi? Dhe gjo, kemi plët, dhe më thonë, me këtë revisi përmënoj, me Carmen, vërtet, është një moment si përbëjmë një liber, bashkë,
Libra përfundon këto javë ose këtë muaj, për fakt ishte kjo foto fundi që e bën të ta mbyll librin, është një inspirim, domethënë shumë i madh, është një gjë shumë e madhe si çdo bota e modës e respekton këtë modele. Ky është një projekt që e kemi për shumë vite, po ta përfundojmë këto disa javë dhe besoj në vit në ri do të del libra e re, domethënë. Po kjo është një projekt shumë i rëndësishëm për punën. Në fillim të intervistës thatë që jam shumë i lumtur që shumë shqiptar janë bërë të suksesshëm në fusha të ndryshme, edhe unë jo më kotet seka që për disa prej tyre keni merit ju. Mendoni që ndokush prej tyre që ja keni dhënë një dorë, edhe dora juaj me thënë drejtën është shumë domethënëse, sepse keni krijuar një emër të madh fal punës tuaj dhe karrierës tuaj. Mendoni që ndonjë nuk e ka merituar është treguar me mos mirënjohës? Unë besoj, jo, se gjithë të dinë se për vjen nga zemra këtë gjë, për mua thash, si më thash më herë, si ndoshta si kur në studion këtu, çdo moment është, çdo foto është një foto si ka një farë kujtimi nga shqiptarët, domethënë se këtu në një vetë në frymëzimi kur shoh këto njerëz që kanë si imin e çmulla si e shën të mrapa, ose nuk dia është një foto atje, është një foto shumë e bukur zi atje. Janë dy bukuroshe, është fotot si e dua shumë, janë Shqipëria, Kosova. Dyat Miss Universe përfituan vendin në top 10 me para 96 shteteve. Aty në vërtet kam të fillu me çajt për gëzimit se arrita një gjë dërnë, arrita të përvej botës bukurin qëtare. Jo veç për Shqipëria, Kosova bashkë, dyat arritin të Kosova shkojt e në vendin e dytë. Ku Donald Trump shkoj e thot, young lady, I voted for you, dhe deshti me fitu të abon me hinë e ta, për moski për vetë të epi kontratën me Trump Models për 5 vite. Edhe aty, e kom pasi unë e arritë e qëllimi, si dojtë arriti, për të rëgu botës bukurin shqiptarë. Fantastike. Ju jeni pa dyshim një brand. Jeni një emër, jeni zakonisht i njohur në fushën tuaj dhe i respektuar. Po vetë, çfarë ndjesi e keni kur shqiptarët thonë jemi krenar që Fadil Berisha lidhet me shqiptarët, që është një emër që na bën gjithëve ne krenar? Në maqësim, mëzohet zemë, asë që përsi gjithë njeri se i dua shumë. Për ta mbyllur bashk, duke ju falendëruar vërtet me zemër që na e dhatë këtë intervistë dhe këtë reagim ekskluziv në një farë mënyrë, se jam e sigur që për këtë set të fundit fotografik që kene realizuar me Carmen del Orefice ka patur një interes të jashtëzakonshëm edhe nga mediat në Shqipëri e në Kosovë. Po, unë u kënaqja shumë kur mësova që një nga njerëzit që ju ka frymëzuar më shumë në profesionin tuaj është një grua, një fotografe autodidakte, Dona Demari, apo jo? Po, në vërtet, kur më dhanë atë çmimin e jetës, dhe më dhanë në Miami para 6 muajve kur, a bo një surprizë, dhe më dhanë pa ditë fare, një emocion shumë i madhë, kur kjo fotografe, mi ka po foto dhe fare të mija, në atë momentit, edhe ajo, isha gjithë e afër sajna, shku Milano bashkë, më shë stilisë të eshe fotografe, a pjusë të bullova të shikua të dhe e të bullova e të së fotografe. Edhe nuk e kësha parë, po të thujtë 30 vite. Po gjithë e kom falendru në gjithdoj intervjisa në gjëllore dhe kam kuptua të revisa. E kanë gjithë, e shkiftu dhe e kanë si e nësa, ka qenë një emocion shumë i shumë i madhë. Se gjithë herë kur e ki një, gjithë kur shka një inspirus, ose një person që të apë inspirim, ose të apë ndihën në fëtërim të karierës. Shpresoj të të kemi emocionuar dhe sa do pak edhe ne sonte, me gjithë kësa intervjiste flasë. Po edhe ma shumë se gjithë tjertë. Mos në e bëjqepim. Të valendërëm shumë, edhe të mirë presim. Të mirë presim në studio. Edhe në mube, edhe në mube shumë suksese. Falimderit. Falimderit, Fadil Berisha. Dhe duam s'duam, kemi mbritur në fund. Edhe për sonte. Oh, bobo. Jemi emocionuar. Kemi qarë, natërisht ka patur emocione shumë të forta që më besoni nuk do jetë asë e para dhe asë e fundit herë. Gjdo mbrëmje, gjdo dështun në këtë program duam të sjellim emocione të bukura, të vërteta, rëfime, si që vetëm ne dim të bëjmë nëse luan topi. Faleminderit që na keni ndjekur.